Yeah, MC Zafar, Fit, Black Sound Fake, Fit, Raribo, Akon MC, Shkastani Mo, Manu e nesbedani Mo la Nadura, Amash, Aipesh, Leva 4 Records, Dushanbe Production. Zafar ta mom diga, muhli zot ka ti destaj, tekstoj be mane diga. Muhli sa zik na ka destaj, panj da azor pras, motor prosta ta hodi nol, da krugi hrdam te diga. Na me shahi dar kor da azor aš da nestaj, be ka foni youtube, a gizda shtvah te druzje te. Aj mo da rafti bëlja, a ka mo ka ditem, a ka ma muhli si asha ditem. Ku muhli si asha dim, ja gon ta ta nadidem, kor era sarkadem, na rasondem to hirsha. Baro ki muhli si ma uzhe alishka, da ku mirsha moli, nekta na mondo moli. Vara koholi aj gjemondani gushi muhlis barem ma ta i qiaj. Kori qan pitu hosha nigo ka da khab meknem. Sari ja kheta baroj fit po da peshim kham meknem. Vada me të manuk ta na me monem. Da karera mama ta u divit meknem. Agar shi da bosha dera diri ku statusi peshina ku pras mo doj bëkhagi. Ku kanali baku atet ku muhlis oja shadit. Ki gjoshi tre kojeki kun te kagi bët youtube. Ki gjoshi do dara kot ku mërgo qam ka da e grupat. Me gan të pishi da e diga repot. Nesta interes na diga baro. Muhlis repot, na gjoja bal na mesta. Rugat në ndana i të muhlis e ishë ushit. Basana vit ka një hëtë të bora. Slishkëm kinshit diga da poftar firik na me hona da playlisto. U ashari ta gun kadi, ata da bajni dësot. Ki gjoshi dure po e ki me lazo. Te gjekera u taraf të rësi e kirgizu. Kazo pistol mera të varis qishki u tubë. Ta hëtë dja glim qor da rekomendacija të se fojist. Kanalët sa pojt e nek bëba hama i dal. Shiba ajo të dori riz. Ba u medi bro ma ta të bora. Mata roska, ako nisu usëra një gokë. Dar beshe qanë dhe vori balanta e ura ta i pokë. Kiso hej, besha vi birët ka ozit të noli. Ahmak vëti ki barët ta përbët përi bala boli. Ahmi adna do di hubi ka di ana. Këbin muhlisi të gariboj, ata fëdrepi garibi. Të qikor ka di bea, këll do di ama shajt. As kënë vozi ka di da ohi, amu o të rashikat. U ka arakat ka di shita, so i bisu mu non youtube. Ta hotë do dë në shëgri ka di shidi në mërgoj. Ta i kanatë